Kjo është shkolla nënvjeçare Pezë Vogël. Tërmeti 26 nëntorit, sipas procesverbaleve të Institutit të ndërtimit edhe bashkisë së Tiranës, e bëri të pabanueshme, pra duhet shembur dhe ndërtuar nga fillimi. Por edhe pse kanë kaluar 10 muaj, asgjë nuk ka ndryshuar. E hëna e 14 shtatorit duhet të ishte dita e parë e shkollës edhe për fëmijët e Pezës. Por këta nxënës sot nuk vajten në shkollë. Indiferentizmi i kësaj bashkie që i la pa shkollë, sot i la edhe pa transport. Ja shkollë po s'ka mësuesur, s'ka asnjë. Nuk na kanë siguruar se gjë, na kanë thonë gjeni në mënyrë private vet. Ku i ke autobusët? Ishte më për fëmijët që do hipin autobus, do hipin autobus. Fëmia është vetëm 6 vjeç, do fillojë klasën e parë. Kush do marrë përgjegjësi për atë fëmijë që do nisë dorën 1:30, do arrin 2 atje, do fillojnë mësimi dhe do morën 6 pa çrek. Në një rrëmuj dhe paqartësi totale, përfaqësues të njësisë administrative Pezë dhe të bashkisë i orientuan prindërit që fëmijët i hipnin në autobus dhe t'i nisnin për Nëndroq, 4 kilometra larg. Pas refuzimit të prindërve në Pezë të Vogël, mbërriti kryetari i këshillit bashkiak Toni Gogu, i cili në vend të zgjidhjes zgjodhi të bëj propagandë dhe të fajsoj Ora News, që nuk po lejon fëmijët që të shkojnë në shkollë. Ve do shikoni, mund të jeni dëshmitar, se si do respektojmë dhe masat anti-Covid, pra ju mund të ndiqni të gjithë gjërat, se si do respektojmë dhe masat dhe se si do shkojnë nxënësit atje. Në kushtet kur prindrit kuptuan që përfaqësuesi i lartë i bashkisë kishte vajtur për propagandë dhe jo për zgjidhje, refuzuan përfundimisht të çojnë fëmijët në shkollë. Kjo solli dhe irritimin e Toni Gogut, i cili kërkon nga Ora News t'i vënë në dispozicion automjetet e saj për transportin e tyre. Nëse juve keni dëshirë, mundet na vini dhe makina tuaj në dispozicion, meqense jeni në shërbim publik, ne t'i çojmë së bashku. Ti vëmë neve makina në dispozicion. Pashë keni 4 makina. Ti vëmë neve, ne mund të kemi 32 makina, por problemi është neve bashkë banorët paguajmë taksa dhe i paguajmë në bashki. Dhe i paguajmë që të shkojnë në shkollë nxënësit. Nuk kemi dalë të japim ne makinat. Ka qenë koha partizana. Mendova se ishit gati për të, mendova se ishit gati të bëheshit pjesë e këtij. Kur bashkia të tregoj që ka ngritur duar, kur bashkia të ngrit duar, do t'ja japim neve makinat tona. Ora News në disa raste nëpërmjet sensibilizimit të publikut ka ndihmuar familjet në nevojë, por është hera e parë që një institucion i madh, në rastin konkret Bashkia Tiranë, shtrin dorën për sadaka. Ne shprehim gatishmërinë tonë për të transportuar nxënësit gjatë gjithë vitit, në momentin që bashkia e drejtuar nga Erion Veliaj dhe përfaqësuar nga Toni Gogu të deklarojnë publikisht se është e paaftë të kryej detyrën që i ka ngarkuar vota e marrë nga qytetarët.